telefonata e mëngjesi. Urdo? Urdhëroni juve. Të më përflasë? Po, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, Aldo. Kush jeni nga Flisti? Aldo. Po. Hama e motor urdhëroni. Flas nga Tirana, flas nga Tirana. Si quheni juve, zonjë? Mua më quajnë Kozeta. Kozeta, si u gdive Kozeta, mirje? Mirë, juve si u gdik, ja, si dukeni. Hama i Kozeta. A mund të dërgoj një mesaj të ashtë shpetë, shpetë, lutem. Po që do qosh mesaj? Për rapon, për inxinjerin. A, vërtet? Ti që mosh ke dashur Kozet? Shiko, dashuria nuk ka të bëj fare mosh. Unë jam shumë mbajtun, në rast të par, dhe dyta, jam e mirë për ata. Hama, seriozisht e ke? Urdo? Do me thënë, qarë mosh e ke? Seriozisht e kam unë, seriozisht. Unë bo që të njife me atë dhe të flasë. Në qosa i, është dakor ta i, për mua, unë jam një mjë e dakor. Qosa i, është dakor, punën e vetë, punën e vetë. E, po dojtë të shovim, moj, Kozeta, se shovim fare. Pa tjetë, pa tjetë. Mirë, mos të largo, mos të largo, të marim me njerë mas programin e, mirë dhe? Pa tjetë, a i bo që ka edukatë, se unë kam jetë në ndryshja, kuptën apo jo? Kam një jetë që jetë jashu. Jo, ore, po ku jeton? E, unë isha e matuar me një italian, pa i ka 22 vjetë që më ka vdekë. Ta që unë kam atu Shqipëri, dhe më thënë, se të gjenë një personit që më përstatët më bëjë qepi, që nuk të gjenë, po rri dhe vetëm. Po, me gjitha të ajin që ka njëri shumë edukuar për mua. Shumë, kak. E njëf edukatët të mamë që e evropianët që puna jonë. Po. Të lembë përqeu. Mirë, do të marim sa të mëroj emisioni, mirë? Si, dakot. Pas ka qenë në Itali. Falenderoj. Mirë, falenderoj shumë, jetë mirat. Okej. Okay.